Rikthehemi në vizionin e pasdites mi mbrëma dhe mirë se erdhët të dashur miq. Këtë të mërkur do përmbyllim atë rrugtimin kaq të bukur dhe kaq emocionues në fakt Miss Universe Albania&Kosovo 2021. Kemi njohur konkurrentët, kemi njohur vajzat nga afër, kemi njohur prapa skena dhe patjetër kemi pasur dhe mundësinë të flasim edhe me moderator dhe pjesë të stafit. Sot un kam të ftuar dy vajza. Dy të ftuarat e mia do të jenë prezantuese tek final, të gjysmën finale në Miss Universe Albania&Kosovo dhe jap mirë se ardhe me njëherë Sindi Marinës dhe Adela Cani. Mirë se erdhët vajza. Mirë se gjeta. Jeni shumë të bukura si gjithmonë, ju komplimentoj. Besoj jeni në fazën e përgatitjes, jemi shumë pranë gjysmën finales për të për të parë në afër emocionet në fakt ju morëm sot sepse e di që jeni super të ngarkuara. Fillimisht ju uroj sepse është hera e parë sidomos për Sindin që do të prezantoj apo Sindi. Po, hera e parë për mua që sfida e re e prezantimit. Por deri tani ka qenë një rrugë shumë e bukur. Shpresoj dalin sa më bukur dhe jena përgatit shumë mirë, pa tjetër, me ba një spektakl shumë bukur. Dhe jam e sigur që kështu të dali. Ke qenë më e bukura e 2019-ës në Miss Universe Albania&Kosovo. Ndërko patë edhe atë eksperiencen e madhe në Amerikë. Si, bajman ke qenë këtu kur sa po fitove, erdhe me kurore, emocionuar, ende nuk ishe kuptuar që fa po ndodhë. Pas gjithë kësaj kohë, ti ke kaluar shumë. Pa. Si e shek të rrugtimin tënd? Çfarë ke fituar nga gjithë kjo, Sindi? Në fakt ka qenë një rrugtim shumë i bukur, shumë emocionuese dhe kam mësuar shumë për veti se është tamam një konkurs bukurie, po me vërtet është konkurs vetbesimit se po s'kishe besim veti, nuk hec për para dhe pa tjetër as nuk kemi shkëllqin skenë. Dhe kam su shumë për veti, kam ndryshu jeta shumë pa tjetër, se për para kam kenë në botën e sportit, të shkam hi ma shumë në botën e artit, modelingut, po, modeling, dhe nuk e di, më kam ndryshu shumë jeta, edhe harova pak pytjen, por... Jo, në regull jo, okay. Përgjigje, sepse ato të pyta, si ndryshu jeta jo, kam ndryshu. Voliboli në dejti në pritje, nuk u morem me sport? Jam marrë me sportin, se kam vazhdua dhe me universitetin sa mylla, undergrad. Dhe normalisht, anej nuk ka një, si thohet, një, nuk më gjenë fjalla. Su e anglisht? Asë anglisht. Nuk ka një kampionat për profesional, mas si marra në universitetin. Duhet vish në Europë me lujtë. Por gjata saj kohë, si ishe kja transicioni me misin, edhe filova dhe me botën e modeling, botën e artit, dhe kam ba një pushim, hala vazhdoj me ekipin kombëtar shqiptar, por këtë vit nuk u realizu për shkak pandemis, por mund të them se hala vazhdoj me volleyballin. Okej, nuk duhet ta lësh, sepse patjetër edhe sportit të ndihmon në jetën tënde. Ndërkohë kemi Adelën, Adela Best Model ke pasur si titull, apo jo? Po, çmimin e tretë. Çmimin e tretë. Patjetër, ke qenë edhe ti... Nuk mund ta trembej kurorë, por besoj që kam njohur njerëz të mrekullueshëm, një staf të mrekullueshëm, dhe nuk jam direkt për prezentim, sepse kam bërë edhe programin në pritje të Miss Universe Albania&Kosovo, dy vite, për dy vite tashmë, edhe besoj është më shumë se kurorë për mua. Në fakt, ishte një katapultim direkt në ekran, lithemi, pas si fitove këtë titull, edhe ty jeta të ndryshoj, apo jo? Si ishte për ty ky rrugtim? Ishte më të vërtet shumë i bukur, si që thash dhe më par njoha më të vërtet një staf të mrekullueshëm, njerëz shumë të mirë, të cilët në ndihmuan edhe pse mund të mos jesh fituesja, ti ke fituar të gjithë eksperiencen, je ambientuar me kamerat, me televizionin. Edhe pa tjetër ke fituar shumë, ashtu si kurse te dhe ti. Nëse unë të kthej pas në kohë, më mendi që ke qenë konkurente, sot je në një status tjetër. Qëfar do të ndryshoje ti gjatë konkurimit tëndë në Miss Universe Albania? Nuk besoj se do ndryshoja diqka, besoj se kam dhonë maksimumin për qka ishte në atë vit.
Po, besoj tani do jap më të mirën në prezantim, sepse është një përgjegjësi akoma më e madhe, është një punë, nuk është se duhet të dalë vetëm unë mirë, po duhet që i gjithë programi dhe i gjithë puna që kemi bërë të shkojë aty ku duhet. Pra e ke shijuar momentin që ke qenë konkurrente, nuk do ndryshoje diçka? Oh, shumë mirë. Si nditi do ndryshoje diçka sot që je më relaksuar, më e qetë? Çfarë do kishe ndryshuar nga mënyra se si e ke përjetuar konkurimin atëherë? Edhe unë në fakt nuk të ndryshoj asi gjatë, sepse për mu ishte hera parë që kam hy një konkurs bukuriet, dhe mund të them kam hy pa ditë si është kja botë, si do jetë. Kisha pak ideja, por se kam ditë të manë që më pretë. Dhe në është kja ka kënë për benefitin tim matë malë, sepse isha, I don't know, like, very... E pamësuar në bazë, në? Po, pamësuar dhe shumë në është naturalë, sepse nuk isha pregaditun në këtë botën dhe isha veçonë sindi, so nuk në të rëshoj asë. Sot jeme vëmëndshme, jeme pregatitur për shumë gjëra, së në mos për showbizin shqiptar? Po, pa tjetër, sepse kam pas shumë mundësia me dalë në për televizionin ndryshme, në për emisione dhe kam su shumë pa tjetër, ashtë një botë, ishë një botë e rejtë, është kam hi pak ma shumë me kene profesionë. E kupton më mirë këtë botë. Po, e kuptaj edhe më pëlqen ashtë të lizik me ta. Më tregu pak për eksperiencen në Amerikë, momentin që more pjesë aty, ka qenë edhe një vajzë tjetër shqiptarë, apo jo? Po, Kosovare. Ishte e Makoja, e cila bashkë me ty ishte aty. Më tregu pak si ishte komunikimi juaj dhe si ishte kjo eksperiencë me ka shumë konkurencë, Cindy, se aty ka shumë vajzët e bukura. Po, për mu ishte një eksperiencë shumë e bukurë dhe kam hi me emocione pa tjetër, sepse po e përfajtësën vendin tënë dhe pa tjetër dhe në medalë sa ma mirë dhe me ba krenar popullin. Por për mu ishte një rrugëtim shumë i bukurë, kam dalë shumë mirë, kam përfundu në top 11 dhe ishte momenti ma i bukurë për mu, kur kanë thirrë emrin tim, Albania, dhe dole ati në skenë dhe shifësha familjen të me shoqëria jeme, pa tjetër dhe stafi që kanë ardhë me mështetë dhe ishte një moment të manë emocionuse, sepse tanë atë punë që kam batë dherë një atë pikë, it was worth it, po, është përbliu. Dhe e Makoja në fakt ka kënë këtë vitin tjetër, nuk ka kënë me mu, aja është si biste shqiptare, që jetë në Miami, që bashkëpunon me Fadil Berishën, po, bashkëpunon me Fadilin, dhe aja shumë e talentume, në fakt aja unë e du shumë, aja ka kënë njëri u parë që më ka introduce në këtë botën e modeling. Ka prezentuar. Po, dhe këtë vit ka shkëllqy, dhe me thanë, aja ka kënë the brand, si thalët, aja brandi, po, për bikini, për Miss Universe, dhe vajzat kanë dalë shumë bukra. Unë, në zisë me thanë, dhe me thanë, ka shkëllqy. Ka shkën shumë mirë, ka shkën shumë mirë. Atë kanë ardhë oferta pas pjesmarjes të ndë në Miss Universe në Amerikë? Po, pa tjetër. Ke pasur punë në modeling? Po, kam punu shumë me Fadil Berishën, edhe pa tjetër kanë ardhë shumë oferta, por kam dash me prit deri sa ta përfundaj edhe universitetin, se ka kënë një angazhim shumë i malë për mu, dhe tesh si kam marru, dhe të shafë të një e që të bashdojshme. Të marrë, pa. Adela, ndërko, ti në prezentim e testove pak vetën tënde në episodet, tani kemi një skenë të madhe, dhe pa ti të skena... është dyfish emocion. Kërkon shumë. Provat po i bëni, si po të duket? Është përballueshme emocionalisht dhe psikologjikisht si e? Tani, akoma nuk e kemi provuar, por besoj që do e menaxhojmë shumë mirë. Kemi bërë prova pa fund, duhet falenderoj shumë Eduard Dejtën për mundësinë edhe Ardit Roshin, Albert Dumanin, cilën kanë ndenjur gjithë kohës duke u marrë me ne prova, duke në mësuar se intonacionet, për zërin, skenarin, çdo gjë. Me bashkë prezantuesit të tjerë, si po shkoni, Arditi, Teni? Shumë mirë. Si po ju drejtojnë? Teni njemi në gjithë finale, janë shumë të mirë, me të vërtet. Ju ndimojnë? Po, në ndimojnë pa fund. Adela, më trego pak, a ka një presion të madhë sot një modele, teksa është një konkurs? Duke krasuar, që fa ke përjetuar ti, me që fa përndodhë sot?
Po. E mendoj se është një presion shumë I madh dhe e di se vajzat kanë atë trysninë e garës tani edhe ndihen shumë të emocionuar dhe e duan patjetër kurorën, po unë dua t'ju them që ta shijojnë këtë eksperiencë në maksimum edhe të marrin çfarë munden nga ky kompeticion sepse nuk është gjithçka kurora. Unë e provova vetë edhe mendoj se është më shumë e gjithë eksperienca, çfarë ato kanë kaluar, janë ambientuar me kamerat, kanë pasur dalje televizive edhe besoj kjo është një hap shumë I mirë për të vazhduar çka ato duan. Ashtu është. I kam pyetur shumë herë vajzat që kanë qenë këtu, edhe me sa duket edhe tek ju ndodhi një gjë, ku aspironin të shkonin? Pra, patjetër mediat, bota televizive është një nga piksunimet. Pa. Kjo ka qenë dhe për ty, Adela, pra ti kur shkove në Miss Universe, çfarë deshe të arrije? Edhe unë televizionin, sigurisht, më pëlqen të shumë prezantimi, skena. Edhe ja ku je sot. Jeta jote ndryshoj shumë si që ndryshoj dhe sindit pas si fitove best model? Po, në fakt, ishte okej. Okay. Bërë edhe prezentimin e Shqipëris në Egypt në top model. Po, të jo, ishte shumë, se si dhe erdi nga shumë, ishte një ndryshim shumë I madhe, dhe erdi nga shumë në Shqipëri. Po, Dhe e përballove besoj edhe psikologjikisht gjithë këtë. Cindy, mbaj mend kur ke qenë këtu si fituese? Thoje gjithmonë kam frikë si do flas, shqipja ime sot të shoh shumë më mirë. Je përmirësuar shumë me prezantimin si e ke kush të ka ndihmuar se duhet të mësosh tekstin përmendësh, duhet të thosh fjalë që mbase nuk I njeh. Si e përgatitur? Në fakt, si që tha dhe Adela, do të baja edhe unë një falenderim shumë të malë për tanë stafin e Miss Universe Albania, si dhe mas Eduard Dejdan për mundësin, por për këtë përgatitjen me folë pa tjetër edhe me fjalin, më ka nimu shumë Ardit Roshi, që do të bashkë prezentaj me te në finalen, dhe pa tjetër edhe Albert Dumani. Këta dy kanë kenë pika kryesor për përgatitjen, sepse kanë kenë me në gjitho hap, në gjitho prov kanë kenë aty, dhe janë të regu shumë kalm, dhe na kanë një mu shumë. Me shumë durim, besoj. Qëfar pritë të shojmë në gjusën finale, qëfar mund të në zbuloni? Ne kemi parë promon, dim paka shumë qëfar në ndodhi, po qëfar mund të në zbuloni ju? Do të njeni me konkurentit e këti edicioni, Do të ketë dhe disa çmime, vetëm ka gjysmë finale, do jetë vetëm për njohjen e konkurentëve më shumë. Pastaj në finale kemi surpriza. Surpriza me tëftuar? Me tëftuar special edhe aty do të njeni edhe me mbretëreshat e mbrëmjes. E kuptoj. Adela, si ishe vajzat? Në qëfar gjënde janë aktualisht? Emocionet e tyre? A kanë Tani, e kam thënë disa herë që gjithmonë më kanë thënë që janë shoqë që kanë krijuar miqësi, po është vërtet kështu çfarë ndodhen pra pasken? Po, nuk kemi drama, deri. Deri tani jo. Po, mendoj shumë mirë janë, po përgatiten, nuk është se kanë një shoqëri shumë të madhe, disa edhe kanë krijuar, ama nuk edhe zënka nuk është se ka. Mirë, mund të ketë kështu gjërat vogla që ndodhin. Po, gjërat vogla. Teknikisht. Cindy, ti çfarë do t'i thoje sot një vajze që merr pjesë në konkurs? Pra, sot konkurojnë disa vajza prokurorën që ti e ke pasur dikur. Çfarë do t'i thoje? Çfarë duhet të kenë parasysh? Për mua gjithë çash veç me kenë vetvetja. Se kur je vetvetja dhe një është mirë me vetën, pa tjetër ti e shfaq në skenë, edhe publiku, pa tjetër edhe juria e shofin. Sepse unë kur kam hi me këtë idejen që një mis du të sjellet një mënyrë, edhe është e vërtet, ka një mënyrë sjelli, është një mënyrë qëndrimit, por në fund funit që të banë unike është kush je ti nga zemra, nga mrenë. So, dhe them, gjaja ma kërësar është veç me kënë vetëbetja dhe shfaqet në skenë pa tjetër. Absolutisht. Gjithmonë kemi një kauz që vajzat përfajsojnë zakonisht pasi përfundon kompeticioni ose ajo që fiton. Cindy, si ka qenë për ty, qëfar ke përfajsuar, qëfar ke bërë për kontributin tënë social pasi fitove kurorën? Në fakt, jam marrë me shumë gjanat ndryshme. Kam bashkë më bëmirësina në Shqipëri, gjithashtu edhe në Shqipëri, sepse kam qëndru aty për një farkohet gjatë
rrugtimit tim si mis, por kam baba mirësina, dhe me thanë, nuk du me hi thellë. Jo, duam të dim sepse vërtet e di që ke bërë, disa gjëra që, kështu që është mirë t'i përmëndim, se jo, janë gjëra të bukura. Okej, mund të them që kam punu me shpjen e fëmis në shkoder, aja ishte shumë prekse për mu, sepse me fëmit, aja gjithmonë është një pik e dopë për gjdo njeri I besaj. Dhe kam punua dhe me the environment. Aja ishte, po, një gja kërësore për mu, sepse unë jam rritë në plajë, mund them, afër plajit. Dhe gjithashtu në Shqipëri, unë e dashuraj plajin, e dashuraj breakdating, dhe aja ka kënë një kauza fokusi jem gjatë për jullës si misë, dhe pa tjetër edhe mrapa, për pastrimin e plajit, për mirëmajtjen e oqeanit e detit. Dhe aja ishte fokusi ma I malë. Pa tjetër kam ba dhe ba mirësina në Shqipëri, si që thash për para, edhe da që vinë random, mund them, që shaf që më prejkin, du me një mu, nuk e di, është pa tjetër një gja shumë e bukur dhe musht shpirtërish. E besë të vazhdosht të bësh këtë gjithë? Po, pa tjetër, kam vazhdua dhe du të vazhdoj. Pa tjetër. Super. Më tregoni pak momentin që ju erdi ftesa për të prezantuar. E keni pritur, Adela ti ke qenë një hap pranë, por nuk e di a e ke ditur që do prezantosh gjysmën finale. Jo, nuk e di, në fakt, të vit Edi na komunikoi, isha bashkë me Teni. Si e prite, qëfar me ndove? Si fillim ishte një frikë, pas taj emocion, po e mora vetëm, pas I kisha edhe një vit më përpare që bëja programin edhe mendoj se ishte koha e duhur. Ishte koha e duhur. Goca ti ke njohur nga afër? Ke pasur më mundësi të flasësh dhe të shohësh si ndihen apo je ke preferuar të stepesh edhe të qëndrosh? Po, kam qëndruar pak në distancë si pjesë si gjithë stafi, pasi nuk mund të afrohemi shumë, por I kam parë nga larg, janë shumë mirë. Keni ndonjë të preferuar pa thënë emra? Se e di që s'do thoni. 2-3 I keni piketuar? Mendoj se janë gjitha shumë të bukura. Diplomate. Tani, dhe një vajzë mund të ketë bërë më shumë përshtypje nga dikush tjetër, apo jo? Jo. Po qëndroj të diplomatia. Oke, qëndroj të diplomatia, Cindy? Ja, unë veç kisha me thanë për veti, unë nuk është si kam njofë nga afer. I kam taku disa, mund të them 2-3 herë, kur kina kënë për prova, dhe me këtë takim shumë pak nuk mund të baj dalime. E kuptoj. Ti si e prit e ftesën që du të prezentosh? E prisje? Nuk është si e prisja, tamam, por kisha dëshirë për me përvuket... Ja, kisha shprehur? Po, me përvuket... Experiencen si prezantuese. Dhe në fakt në fillim kisha me kënë veç në natën finale, por të folla dhe ma shumë e Edin, thash, në është ma mirë është të baja dhe gjysë në finalin, të përgatitem, se është hera parë edhe pa tjetër kam emocione, kam edhe, se di pa këtë pjesën e Shqipe, se kam të eksin shkodrane. E ke shumë mirë, më besoj e shumë mirë. Dhe njështu nëlli, dhe du t'i prezentaj të dia, shpresaj që nga gjysën finale, të nata finale, du t'jem shumë mirë përgatitun dhe të dalin gjithë gja njështu si duhet, shumë bukur. Po ne nuk I kemi zbuluar të gjitha nga kjo spektakl që me zipo presim, po gjitha këto do të ndodhin pas publicitetit, shihemi pas pak që ndroni me ne.